إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Të nderuar besimtarë, vazhdojmë me bisedën tonë, me tematikën tonë rreth një prej shenjave të mëdha të Kijametit, rreth Dejjalit. Treguam në hutbën e kaluar disa çështje që kanë të bëjnë me Dejjalin dhe me fitnën e tij. Sot do flasim me lejen e Allahut më dhëruar për një person i cili ka jetuar në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe është diskutuar në atë kohë që ky mund të jetë Dejjali. Ky person quhet Ibn Sayyad, kështu i thrasin Ibn Sayyad, ndërsa emri i tij i vërtet është Saf Ibn Sayyad ose Abdullah Ibn Sayyad. Ky ka qenë prej çifutëve të Medinës. Thuhet që ka qenë prej ensarëve, disa dietarë kanë thënë nuk është prej çifutëve, por ka qenë prej ensarëve, por më saktë është që ky ka qenë prej çifutëve. Më pas ka treguar Ibn Kathiri që ky më mbrapa mos vdekjes së profetit sallallahu alaihi wasallam është bërë musliman. Djali i tij Umara është një prej tabiinëve dhe ka qenë njëri i devotshëm, ka qenë prej nxënësve të Sa'id ibn Musayyibit. Dhe kanë treguar dietarë që ka qenë njëri nga njerëzit e mirë, nga muslimanët e mirë. Kanë folur dietarët për këtë Ibn Sayyadin, ka treguar Imam Dhahabiu në librin e tij Tajrid Isma us-Sahabe, domethënë përmendje emrave të sahabëve, dhe ka përmendur ndërta këtë person quhet Abdullah ibn Sayyad ose Saf ibn Sayyad. Babai i tij ka qenë çifut. Dhe kur ka lindur, thotë ka lindur me një sy. Në syrin e djathtë nuk e kishte në rregull, nuk shikonte me ta. Edhe njerëzit thoshin për të që ky është Dejjali. Më pas ky u bë musliman. Më pas do mbas vdekjes së profetit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj ka thënë Imam Dhahabiu për të thotë për këtë arsye ky quhet tabiin, edhe pse e ka shikuar profetin sallallahu alaihi wasallam, sepse ky kur e ka parë profetin sallallahu alaihi wasallam nuk ka qenë musliman. Gjithashtu Ibn Hajar al-Asqalani ka folur për djalin e tij që quhet Umara ibn Abdullah ibn Sayyad, e ka thënë që ky ka qenë për njerëz të devotshëm, ka qenë për nxënësve të Sa'id ibn Musayyibit, ka transmetuar prej tij, prej Umarës, Imam Maliku në librin vetë Al-Muwatta. Kështu që duket qartë që ai, domethënë në pamjen e jashtme, nuk ka qenë njeri i keq. Pamjen e tij të jashtme. Por janë transmetuar disa ngjarje që kanë ndodhur, të cilat vendosin tek ai një pikpyetje shumë të madhe, ai se i ka bërë disa sahabë që dyshojnë, madje që të betojnë Allahun që ai është Dejjali. Nuk ka dyshim që Ibn Sayyadi përpara se të bëhej musliman, edhe gjatë një farkohe ka qenë Dejjal.
domethënë mashtrues. Edhe për këtë arsye edhe njerëzit i vendosin një pikpyetje të madhe atij. Edhe ai gjithashtu fliste për gjëra të cilat janë çështje gajbi dhe herë gënjete, herë thoshte të vërtetën, siç bëjnë fallxorët zakonisht. Për këtë arsye, nga që u përhap lajmi i tij në Medinë, që ky mund të jetë Dejjali, prandaj dhe profeti sallallahu alaihi wasallam e provoi ata për të shikuar a është ky apo jo Dejjali. Dhe ka ndodhur dy ngjarje me profetin sallallahu alaihi wasallam në të cilat tregohet kjo gjë. E para është një hadith ibn Umarit radhiyallahu anhu. Thot Omeri radhiyallahu anhu, babai i tij, domethënë, shkoi me profetin sallallahu alaihi wasallam me një grup sahabësh drejt Ibn Sayyadit. Edhe e gjetën atë duke luajtur me fëmijët. Domethënë afër një fisi quhet Benu Maghala. Edhe kur Ibn Sayyadi të kohë kishte arritur afër kohës së pjekurisë. Nuk e ndjeu domethënë Ibn Sayyadi ardhin e profetit sallallahu alaihi wasallam, derisa profeti sallallahu alaihi wasallam vendosi dorën tek shpatullat dhe i tha Ibn Sayyadit, a dëshmon se unë jam i dërguar i Allahut? Atë Ibn Sayyadi dhe e pa dhe i tha, dëshmoj se ti je i dërguari i analfabetëve. Analfabetët në quajnë arabët në atë kohë. Edhe i tha Ibn Sayyadi profetit sallallahu alaihi wasallam, a dëshmon ti se unë jam i dërguar i Allahut? Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam e refuzoi dhe tha, besova Allahun dhe profetët e tij. Dhe pastaj i tha profeti sallallahu alaihi wasallam, çfarë shikon? I thot Ibn Sayyadi, shikoj, thot, se më vjen një person që më thot vërtetën, një person që më gënjen. Edhe e tha profeti sallallahu alaihi wasallam, një është përzier çështja, domthonë herë gënjeshtra, herë vërteta. Pastaj i bën një provë tjetër profeti sallallahu alaihi wasallam për të shikuar, po ti ishte Dejjali, do të dinte disa gjëra, ai pallosi provë. A është ky tamam apo jo? Dhe i thot, kam menduar diçka në mendjen time. Çfarë kam menduar? Edhe Ibn Sayyadi thot ad-dukh. Ad-dukh është gjysmë fjale. Fjala plot është dukhan. Këtë kishte menduar profeti sallallahu alaihi wasallam, kishte menduar tymin që është një prej argumenteve që do zbresë Allahu kur në fund. Kishte menduar mendjen e tij. Edhe ky e shprehu vetëm fjalën ad-dukh, gjysmën e fjalës. Edhe kjo është metoda që përdorin fallxorët zakonisht, sa kshu asillin shejatinë do të dyre fallxorëve ato fjalët, edhe ato që u japin. Në gjysmë fjalësh dhe i tha profeti sallallahu alaihi wasallam, i tha se nuk e për ta kaluar kufirin ta, domthonjë që ti je një fallxor sikur në fallxorëve të tjerë. Nuk ke më shumë se kaq. Domthonjë profeti sallallahu alaihi wasallam në këtë rasti dha një gjykim të jashtëm që ky nuk është Dejjali i madh. Ndërsa Omeri i tha, o i dërguari i Allahut, më jep leje të hiq kokën. I tha profeti sallallahu alaihi wasallam, nëse është ai me të vërtetë, atë nuk e mund të vrasësh. Dhe nëse nuk është ai, nuk e hajër të vrasë ti. Nëse është Dejjali i vërtet, nuk e përpas mundësi, sepse ka treguar profeti sallallahu alajhi wasallam që ai do vinë në të vërtetë, kështu që domethënë nëse ti dëshon ta vrasësh, nuk të jep Allahu mundësinë, sepse ai do vi që të provojë njerëzit. Dhe nëse nuk është ai, atëherë i thot profeti sallallahu alajhi wasallam, nuk e hajër të vrasë ti. Për këtë transmetimi duket qartë që profeti sallallahu alajhi wasallam nuk kishte vendosur, nuk kishte diçka të prerë në lidhje me Ibn Sayyadin, a është ky Dejjali apo jo. Por kishte dyshime dhe nuk i është shpallur atij, me sa kuptohet këtë fjalë, nuk i është shpallur atij në një diçka e veçantë në lidhje me Ibn Sayyadin që është ky Dejjali apo jo. Se po të shpallësh, ajo do ishte e prerë ose po ose jo. Dhe përdesë profeti sallallahu alajhi wasallam heziton në përgjigje kur i thotë Omeri, kjo tregon se ai, domethënë, nuk ishte i sigurt për të gjëje. Gjithashtu në transmetim tregohet se profeti sallallahu alajhi wasallam i thot Ibn Sayyad në këtë ngjarje. I thot çfarë shikon? I thot shoh një arsh mbi ujë. I tha profeti sallallahu alajhi wasallam shikon arshin e iblisit mbi det. Pastaj i thot çfarë shikon? Shoh që më vijnë dy gënjeshtar edhe një i vërtet ose dy të vërtetë dhe një gënjeshtar. Edhe këtu thot profeti sallallahu alajhi wasallam pasi u përzihet çështja. Kjo është ngjarja e parë e profetit sallallahu alajhi wasallam me Ibn Sayyadin, të cilin sahabët e akuzonin e thoshin që ky është Dejjali. Një ngjarje tjetër ka ndodhur gjithashtu e ka transmetuar po Ibn Umar radhiyallahu anhuma, thot shkoi profeti sallallahu alaihi wasallam një me Ubay ibn Ka'bin tek disa palma aty ku rrinte Ibn Sayyadi, në një kopsh me palma. Edhe po shkonte fshehur azi profeti sallallahu alaihi wasallam që të dëgjonte diçka për Ibn Sayyadin, edhe ta merrte vesh a është ai me të vërtetë Dejjali apo jo.
Edhe e pa profeti sallallahu alaihi wasallam ishte shtrirë dhe ishte mbuluar me një rrobe. Kur e pa nëna Ibn Sayyadit profetin sallallahu alaihi wasallam, që ai po mbulohej me anë të degët palme që mos e shikonte Ibn Sayyadi, i tha ja Saf, o Saf, non Saf e kishte emrin ai. Shikoj thot Muhamedi ka ardhur thot për të shikuar ty. Edhe atë ngrit Ibn Sayyadi, edhe thot profeti sallallahu alaihi wasallam, thot sikur ta linte e jem ata mos i tregonte, do ta kishte marrë vesh Aisha ose Dejjal në të vërtetë. Gjithashtu tregon një transmetim që profeti sallallahu alaihi wasallam e dërgon Abu Dharrin, domethënë tregon që profeti sallallahu alaihi wasallam ka qenë shumë interesuar ta merrte vesh a është ky apo jo. Dërgon Abu Dharrin për ta pyetur nënën e Ibn Sayyadit, i thot sa muaj e ke mbartur atë në barkun tënd. Edhe ajo i thot e ka mbartur 12 muaj. Më pas e dërgon dhe njëri i thot pyete a ka bërtitur shumë kur ka lindur, si shajnë fëmijët apo më shumë apo më pak kur ka lindur. Edhe e pyet edhe një Abu Dharr dhe i thotë ka bërtitur siç bërtet një fëmijë 1 muajsh. Pastaj tregon ngjarjen që e pyet profeti sallallahu alaihi wasallam Sayyadi kur rritet. Për këtë arsye, domethënë nga këto hadithe që treguam, duket që profeti sallallahu alaihi wasallam nuk kishte diçka të qartë në lidhje me Ibn Sayyadin, përderisa ai e provonte, i bënte disa pyetje për kuptuar a është apo s'është ai. Ka thënë Ibn Kathiri, Ibn Sayyadi ka qenë një prej fallxorëve që fliste siç flasin xhindët, ose siç japin fjalët xhind, prandaj dhe kur u përgjigj i tha për të thënë çfarë kam fshehur, i tha duh, i tha gjysmë fjalë, se kështu e përdorin fallxorët në vërtetë. Edhe në këtë moment e kuptoi profeti sallallahu alaihi wasallam që ky ishte një person që bashkëpunonte me xhindët, për këtë arsye kishte këtë lloj gjëje. A është ky Dejjali i madh apo jo? Në bazë argumenteve që treguam, duket që profeti sallallahu alaihi wasallam nuk kishte diçka të qartë lidhje me ta. Për këtë arsye nuk ka dhënë një gjykim të qartë. Mirë po, disa prej sahabëve ishin gati dhe betoheshin në Allahun që ky është Dejjali. Edhe tregohet që Omer radhiyallahu anhu betohej në Allahun subhanahu wa taala në prezencën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Thoshte vallahi Ibn Sayyad është Dejjali. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam heshte. Gjithashtu kjo është transmetuar përveç Omerit nga Xhabir, nga Ibn Umar dhe nga Abu Dharr. Këta të katët betoheshin në Allahun që ky është Dejjali. Ka treguar Muhammed ibn al-Munkadir. Thotë kam parë Xhabir ibn Abdullah thotë betoheshin në Allahun që Ibn Sayyad është Dejjali. Dhe i thash ti betohesh në Allahun? Tha, kam dëgjuar Umerin që betoheshin në Allahun në prezencë të profetit sallallahu alaihi wasallam që ky është Dejjali dhe profeti nuk e qortonte. Gjithashtu transmeton Nafi nga Ibn Umar se ka thënë, Ibn Umar i thoshte vetë, pasha Allahun, unë nuk dyshoj që Mesihu Dejjali është Ibn Sayyadi. Gjithashtu transmeton nga Zeid ibn Wahab, thotë, ka thënë Abu Dharr radhiyallahu anhu, thotë, për mua është më dashur të betohem 10 herë në Allahun që Ibn Sayyadi është Dejjali, sesa të betohem 1 herë të vetme që ai nuk është Dejjali. Abu Dharr. Gjithashtu tregon një që Ibn Umari e takon Ibn Sayyadin në rrugë të Medinës, në një rrugë Medinës. Edhe shikon që syri i tij i djathtë ishte verbuar. Edhe i thot Ibn Umari Ibn Sayyadit, që kur të zhverbuar ky syri? Edhe i thotë ai nuk e di. I thotë syri jot kokën tatë nuk e di. Edhe atë nxefet ai Ibn Sayyadi edhe gërthet thot klith si gomar. Mos si gomar, më thonë që klith shumë. Edhe pastaj shkon Ibn Umari te motra e tij Hafsa, edhe i thot Hafsa Allahu të mëshiroft. A nuk e ke dëgjuar që profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë që Dejjali do dali nga që do zemërohet dhe do nxefet për njerëzve. Prandaj mos u nxef, se mbase është ai dhe nga nxefjen del edhe fillon atë fitnën e tij të madhe. Mirë po, domthonë është e çuditshme se vetë Ibn Sayyadi nuk e pranonte fillimisht këtë lloj akuze, madje mundohej shumë për saj. Edhe e mbronte veten e tij, e thoshte që unë nuk jam Dejjali. Kjo është transmetuar nga Sa'id ibn Musayyib, nga Abu Sa'id al-Khudri, është transmetuar nga Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu thotë: "Dolëm një herë në Hax ose në Umra, edhe me ne ishte edhe Ibn Sa'id, ose Ibn Sayyadi. Edhe shkuam në një vend qendruar, dhe u ndan njerëzit. Ai sa ngele vetëm unë dhe ai, dhe Abu Sa'id al-Khudri. Edhe thotë
ndjeva një lloj ngushtimi në zemër shumë të madh, do që ngela vetëm me këtë person të cilin e akuzojnë njerëzit ky është Dexhali. Edhe ai i solli plaçë dhe i vuri afër meje. Edhe unë i thash nxehtësia shumë e madhe, prandaj vendosi diku tjetër në një pemë tjetër, thotë. Desha vend ta largoj, thotë. Pastaj thotë, erdhën disa dele, edhe i moli ato, edhe u mori qumshin deleve edhe më dha me dorën e tij. Ai thash nuk dua se është nxehtë dhe qumshin nxehtë nuk do ta pi. Qëllimi im ishte thjesht nuk desha ta pi, thotë, vetëm pse s'desha prej dorës tij. Edhe gjatë këtyre momenteve që po mendoja më tha, o Abu Said, un disa herë jam matur që të marr një litar ta vëm pemë dhe të varr veten time. Për shkak të akuzave që thon njerëzit për mua. Thot, o Abu Said, ju ansarët e dini shumë mirë hadithet e Profetit sallallahu alajhi wasallam më mirë se çdo kusht tjetër, thot. Thot, a nuk e keni dëgjuar që Profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë që Dexhali është mosbesimtar kurse unë jam musliman? A nuk e keni dëgjuar që Profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë që ai nuk ka fëmijë kurse unë, thot, i kam lënë fëmijët e mi në Medinë? A nuk e keni dëgjuar që Profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë që ai nuk hyn në Mekë dhe as në Medinë kurse unë, thot, tash erdha nga Medina dhe po shkoj për në Mekë? I tha Abu Said al-Khudri derisa thot po merri keq për të dhe thash do ta justifikoj ky është njeri me të vërtetë i pafajshëm. Mirë, po pastaj shtoi edhe tha, por unë, thot, pasha Allahun, unë e di, thot, unë e njoh atë, njoh Dexhalin, thot. Dhe e di se kur ka lindur ai dhe ku ndodhet ai tani. E di se kur ka lindur ai dhe ku ndodhet ai tani. Dhe unë i thash të shkatërroft Allahun këtë pjesëditje që ka ngelur. I thot Abu Said al-Khudri. Në transmetim thuhet që i tha pasha Allahun, unë e di ku është tani ai, edhe e di kush është babai dhe nëna e tij, edhe i thuhet, i tha dikush, a do të pëlqen të ishe ti Dexhali? Edhe thot Ibn Sayyadi, po qëse do më paraqisnin, nuk do ta refuzoja. Kështu që çështja e tij më vërtet ka qenë çështje shumë problematike. Mirë, po mendoj se mendimi më i saktë ndër dietarët është mendimi i tyre që thonë që ky nuk është Dexhali. Ky ka qenë një prej mashtruesve, prej fallxorëve, por nuk është ky Dexhali i madh për cilin ka folur Profeti sallallahu alaihi wasallam. Për shkak të disa shenjave. Për shenjave është ato që ka përmendur ai vet, që ishte në Medinë, shkoi në Mekë, kishte fëmijë. Ishte bërë musliman, edhe pse kishte probleme të veta normalisht. Kurse Dexhali nuk i ka këto gjëra. Edhe një argument tjetër gjithashtu, që është argument i qartë dhe i fortë që e hedh poshtë iden që ky është Dexhali, Ibn Sayyadi, është hadithi i Jassasis, kafshës, hadithi i muslimit që treguam në hutbën e kaluar, në të cilën Temim ad-Dari me gjithë 30 shokët e tij kanë parë Dexhalin në një prej ishujve nga ana lindore e gadishullt arabik. Dhe përderisa Temim ad-Dari ka parë Dexhalin atje, nuk ka mundësi që të jetë edhe atje edhe këtu. Dexhali është një person, edhe e pan të lidhur me zinxhir, është shumë trup madh me radhë. Kështu që mendimi më i saktë është që Ibn Sayyadi nuk ka qenë Dexhali, por i ka qenë një prej mashtruesve. Ndërsa fakti që Omer radhiyallahu anhu është betuar përpara Profetit sallallahu alaihi wasallam nuk do thotë gjë, sepse Profeti sallallahu alaihi wasallam në të vërtetë nuk kishte shpallje në lidhje me Ibn Sayyadin. Dhe përderisa nuk i kishte ardhur shpallje, nuk gjykonte dot për betimin e Omerit. Ky betim i tij a është i vërtetë apo jo i vërtetë? Dyshimet për të ishin shumë të mëdha. Mirë, për vetë faktin që Profeti sallallahu alajhi wasallam nuk kishte diçka të sigurt në lidhje me Ibn Sayyadin, nuk gjykonte dot që betimi i Omerit a është i vërtetë apo është i gabuar. Për këtë arsye Profeti sallallahu alajhi wasallam nuk i kthente përgjigje Omerit në këtë betim që bëri. Prandaj themi që heshtja e Profetit sallallahu alajhi wasallam në këtë rast nuk do të thotë që ai nuk është Dexhali, as nuk do të thotë që ai është Dexhali. Përkundërzi, heshtja e tij në këtë rast vjen për arsye sepse aty nuk ishte ardhur shpallje. Kjo është ajo që kuptohet nga argumentet fetare. Ky është një person i cili është diskutuar në botën islame çështja e tij, edhe është diskutuar në argumente të qarta fetare, edhe siç e thash një pjesë për sahabët kanë quajtur të Dexhali, fatikisht domethënë nuk ka qenë Dexhali sipas mendimit më të saktë dietarëve, por ka qenë një prej mashtruesve. Edhe Profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar që do vinë mbas meje 30 mashtrues, 30 Dexhal, në kuptimin e mashtrues, njerëz të cilët shfaqin diçka dhe fshehin diçka tjetër dhe i mashtrojnë njerëzit për të çuar tek kota. Ndërsa Dexhali i madh, ai është ai i cili është parë në ishullin
ku ishte Tamim ad-Dari dhe thotë e pa është lidhur me zinxhir në hadithin të cilin treguam në hutbën e kaluar. Kjo ishte një çështje për çështjet që kanë diskutuar dietarët dhe kanë përmendur këto hadithe Imam Buhariu dhe Muslimi dhe të tjerë, në të cilët tregohet rreth Ibn Sayyadit dhe çështja e tij me vërtet ka qenë diçka e konkluditur për një pjesë të sahabëve. Nusë Allah në madhuruar të në ruaj nga fitnë të gjali dhe nga fitnë e çdo të gjali. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Vëllezër nderuar, në këtë pjesë të dytë të hutbes kam dëshirë të flas për një çështje tjetër, e cila është çështje aktuale dhe ka të bëjë me ditët tona, të cilën ne bujkalojmë. Dhe kjo pikërisht ka të bëjë me një prej festave, të cilat sot i festojnë, domthonë këto ditë i festojnë mosbesimtarët. Dhe kjo është festa e nënës. Kjo festë është bërë diçka e zakonshme për njerëzit që ata e festojnë atë, për mosbesimtarë, por jo muslimanët kanë për qëllim. Dhe ky lloj zakoni ka kaluar edhe në një pjesë e madhe muslimanëve. Festojnë për nënën festë, bëjnë festë për nënën. Së pari, ne të gjithë e dimë për vlerën e madhe që ka nëna edhe vendin e saj që ka ajo, domethënë në argumentet e Kuranit dhe Sunetit. Porositë që ne ka dhënë Allahu i madhëruar në Kur'an për nënën janë të shumta. Allahu subhanahu wa taala për nënën dhe për babën. Allahu subhanahu wa taala thotë: "Wa wasayna al-insana biwalidayhi." Në 3 ajete të Kuranit e kemi porositur njeriu që të kujdeset për prindërit e tij. Në një jetë thotë: "Wa wasayna al-insana biwalidayhi", në një tjetër thotë: "Wa wasayna al-insana biwalidayhi ihsana", në një tjetër thotë: "Wa wasayna al-insana biwalidayhi husna". Ne kemi porositur të ketë bamirës ndaj prindërve të tij. Në një tjetër thotë Allahu subhanahu wa taala: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana." Ka vendosur Zoti ju dhe ka urdhëruar që të mos adhuroni askënd tjetër përveç Allahut dhe me prindrit të jeni bamirës. Në surën Isra është ajeti. Kështu që vlera e nënës dihet. Dhe një prej detyrave kryesore të muslimanit mbas adhurimit të Allahut është respekti ndaj prindërve. Por ky respekt ndaj prindërve nuk do të thotë që ne t'i festojmë asaj një festë të veçantë. Përkundërzi, nëna për ne çdo ditë ka festë. Sepse ajo është munduar dhe është lodhur për rritjen e fëmijëve. Dhe ka një hak të madh tek Allahu subhanahu wa taala, të cilin duhet t'i japin fëmijët e saj. Edhe një hak të ngjashëm me të ka dhe baba. Edhe pse mosbesimtarët kanë vendosur festë vetëm për nënën, kurse babën e kanë anashkaluar fare ose e kanë harruar fare. Arsyeja pse këtë duhet çdo njeri për ju ta gjejë me mendjen e vet pse. Ndërsa kjo si festë, të cilën ata festojnë dhe kujtojnë nënën, ata e kujtojnë nënën vetëm një ditë në vit. Edhe kjo është një arsye pse ata i kanë vendosur asaj festë. Kurse ne muslimanët e kujtojmë nënën çdo ditë. Të paktën kështu na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala. Edhe ai musliman që nuk e zbaton këtë urdhë të Allahut, ai është i larguar nga mëshira e Allahut. Profeti sallallahu alaihi wasallam po hynte një ditë në hutbë, tha amin, amin, amin. I thanë sahabët kur zbriti o i dërguar Allahut, përse the 3 herë amin? Tha, më erdhi Xhibrili dhe më tha, ndër të tjera i tha: "I larguar qoftë nga mëshira e Allahut ai person i cili i ka të 2 prindrit ose njërin prej tyre dhe nuk bëhet shkak bamirësie ndaj tyre që të hyjnë në xhenet." Domethënë ky prindit i gjallë ose njërin prej tyre. Dhe nuk e adhuron Allahun duke u bindur atyre dhe duke u sjell mirë me ta, dhe si rezultat nuk hyjnë në xhenet, sepse sjell keq me ta. Thotë e largoft Allahu, don ky ka pas kaq rast të mirë për të adhuruar Allahun subhanahu wa taala dhe për të arritur kënaqësinë e tij me anë të respektit ndaj prindërve, dhe i sa arriti, kjo tregon që ai është shumë larg. Kështu që ato lloj vlerë që i ka dhënë prindërve Islami s'e ka dhënë asnjë lloj feje tjetër. Dhe historia ka treguar këtë lloj gjë gjithashtu. Shembujt e respektit ndaj prindërve tek muslimanët janë shembull për gjithë botën, për gjithë njerëzit të gjitha feve. Po duan ta kuptojnë. Mirë po, tek ata të cilët nuk janë muslimanë, ku ka humbur vlera e nënës vërtet,
Nga që ka humbur vlerën e nënës në të vërtetë dhe e babës, akoma më keq, për këtë arsye ata duan ta kujtojnë atë një herë në vit, vetëm një herë në vit. Origjina e kësaj feste ka ardhur nga grekët e lashtë. Me sa kanë treguar disa njerëz të ditur, origjina ka ardhur nga grekët e lashtë, të cilët festonin festën e nënës, kujt nënë? Idhullit nën. Sepse ata kishin zotrat e tyre, kishin zot bab dhe zot nën. Dhe për këtyre bab dhe nën zotra kishin lindur disa zotra të tjerë. Domthonë zotrat për ta edhe lindin dhe mund të vdesin në radhë edhe pse janë të fuqishëm sipas tyre. Edhe festonin ditëlindjen, festonin ditën e nënës në cilën e kishte lindur fëmijët zotra. Prej tyre, prej grekëve të lashtë, këtë festë kanë marrë anglezët. Edhe kjo për herë të parë është festuar në vitin 1600 në Angli. Dhe fillimisht e ka marrë domthonë prej grekëve të lashtë krishterët në botën perëndimore dhe kanë festuar, domthonë në bazë kësaj përdesa thonë ata, përdesa grekët festokan për Zotin e tyre, festojnë për Zotin ton. Edhe festuan festën e nënës kujt? Meriemës, alayha salam. Festuan festën e saj, domethënë idhujtarët festonin festën e Zotit të tyre nën. Krishterët festojnë festën e Zotit të tyre nën gjithashtu. Prej tyre pastaj kanë marrë shumë muslimanë dhe festojnë, edhe nga kjo lloj feste që ka hyrë në fen krishtere, pastaj festuan dhe të gjithë krishterët festën e nënave të tyre, duke u përhapur këtë lloj forme. Kështu që kjo lloj feste në vërtet ishte shpikur në fen krishtere, edhe prej tyre pastaj ka hyrë tek muslimanët. Kjo është origjina e kësaj feste. Kurse ne themi Zoti jon nuk ka lindur kënd dhe as nuk është i lindur për askujt. Lem yelid wa lem yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Askush nuk është i barabartë me ta. Kështu që ne nuk festojmë festa të tilla. Gjithashtu, profeti sallallahu alaihi wasallam kur shkoi në Medinë, i gjeti njerëz që ata festonin dy festa që kishin qenë para Islamit. Dhe u tha që janë të dy festa, i tha në i dërguari Allahu të janë dy festa që ne i kemi festuar para Islamit. Tha Allahu i madhëruar u ka ndërruar ato me dy festa më të mira se ato, Fitr Bayrami dhe Kurban Bayrami. Profeti sallallahu alajhi wasallam u tha u ka ndërruar Allahu. Mund thoshte mbajini të dyja, po kur thot u ka ndërruar do thotë që përveç këtyre dy festave nuk i takon muslimanit të festojë asnjë festë tjetër. Duke u nisur nga argumentet e tjera, dietarët kanë gjykuar që festat janë një prej veçorive të çdo feje. Kështu që çdo fe veçohet me festat e veta. Dhe festat e Islamit janë dy, po deshet thuaj 3. Fitr Bayrami, Kurban Bayrami edhe dita e Xhumas. Përveç këtyre festave në Islam nuk ka. Edhe kush fut në Islam një festë tjetër, ai ka bërë një bidat, ka bërë një haram dhe është përngjasur me mosbesimtarët. Profeti sallallahu alaihi wasallam thotë: Men tashabbaha biqaumin fa huwa minhum, kush i ngjan një popull ai është prej tyre. Sikurse kanë festuar krishterët festën e nënës Marie, Meriemës, alayha salam, edhe mbas kësaj festuan festën e çdo nëne, një herë në vit të kujtojnë, gjithashtu dhe një pjesë e muslimanëve festojnë duke u përnjësuar me ta. Kështu që kjo lloj feste nuk lejohet për muslimanët, në aspektin që kjo që ka shpikur. E dyta është në Islam kjo lloj feste nuk ekziston. Islami ka kufizuar festet e veta. E treta, festimi se feste dhe i festet të ngjashme me këto është për ngjasi me mosbesimtarët. Edhe profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë men tashabbaha biqaumin fa huwa minhum, kush i ngjan një popull ai është prej tyre. Gjithashtu, po të shikosh historikun do veshrej që në një pjesë prej vendeve perëndimore ku është përhapur kjo festë, arsye është përhapur për të kujtuar vlerën e nënës se njerëzit e kishin harruar vlerën e nënës, siç ka ndodhur në Amerikë. Tregon që shkaktare e përhapjes së festës dhe që kjo festë të bëhesh e zyrtare, ka qenë një grua e cila mbasi vdiqja e saj dhe është kujdesur për të, ka ngritur këto të çështje të mëdha derisa u bë zyrtare, kjo festë për të kujtuar fëmijët, prindit dhe nënat e tyre, sepse çfarë ndodhte. Dhe kjo ndodh akoma dhe është shtuar akoma më shumë kur fëmia rritet e hedh në rrugë prindin e vet, prandaj ata kanë vendosur një ditë në të cilën
ata duan të kujtojnë nënat e tyre mbasi kanë harruar për gjatë gjithë vitit. Edhe kanë ndërtuar ato që quhen domethënë azilet në të cilat rrin pleqt, mbasi ata janë kujdesur të jetën e tyre për fëmijët e tyre dhe i kanë rritur, fëmijët e tyre i hedhin shkelmin dhe kështu pas e vjen më mbrapa, këta fëmijë kur bëhen prindër, fëmijët e tyre i shkelin këta e kështu me radhë, marrin shpërblimin e njëri tjetrit deri sa dojë Allahu subhanahu wa taala, sepse ata nuk njohin njerëzillik. Nuk njohin njerëzillik. Prandaj edhe kanë bërë edhe sistemin e pensionit. Kanë vendosur sistemin e pensionit që njeriu punon dhe paguar një shumë parash, që kur të plaket të marrë rrogë për ty të jetojë dhe mos ketë nevojë për asnjë tjetër. Pse? Sepse fëmijët e tyre në vërtet nuk kujdesen, ndërkohë që në Islam prindi ka për detyrë që të kujdesë për fëmijën derisa të rritet. Dhe kur të rritet, fëmia ka për detyrë të kujdeset për prindin derisa të vdes. Kështu që nuk është e drejtë që ne ta urdhërojmë prindin, të themi prindit, ti e ke për detyrë ta ushqesh fëmijën tënd derisa të rritet, pastaj të themi fëmijës, hidhe rrugë prindin tat. Sa nuk ka problem, kjo është e drejta jote, po mbushit 18 vjeç, i thuhet dhe prindit atëherë, nuk ke drejt ta prekësh me dorë, as i thuar gjysmë llafi, as do mund ta pengosh në diçka, ai të bëj çfarë dojë dhe po të shkeli me këmbë dhe po thotë lloj gjë. Derisa subhanallahu, kemi parë raste të shumta. Vdes babai i dikujt, edhe ai domethënë nga që llogarit prind subhanallahu. E merr për ta futur në varr, edhe ai shumë i rënd. Edhe siç e kanë ato huaj, thonë fjalë që e shprehin shumë shpesh, nuk më nxegoj ta them këtu. E thotë kështu më bab thot. Kështu më bab thot. Ja thotë për babën e vet, nëse shqyqy që të shpëtohet për teje. Sepse kjo është vlera që kanë ata njerëz për prindërit e tyre, për këtë arsye ata kujtohen vetëm një herë në vit për ta. U çojnë një dhuratë simbolike edhe me anë të kësaj mendojnë se ata e kanë dhënë hakun prindit. Në një kohë që në Islam nuk është kështu. Prandaj edhe këto lloj festash në të vërtetë janë festa të cilat e largojnë njeriu nga prindi dhe nuk e afrojnë te prindi. Ne nuk kemi nevojë për festa të tilla. Ne kemi një lloj morali aq të madh për prindrit tan që na ka mësuar Islami dhe nuk kemi nevojë për të huazuar nga të tjerët. Nuk kemi nevojë për tyre sepse Islami ne na ka mësuar një moral shumë të lartë, ai personi i cili nuk sillet mirë me prindërit e vet, ai s'është në terezi me fenë Allahut. Ai nuk ka si të jetë musliman i mirë. Ai në të vërtetë nuk është në rregull me besimin e tij. Ai është larg mëshirës së Allahut, sepse personi i parë që ai duhet mëshiroj është prindi i tij. Pastaj në Islam, vlera nuk është vetëm për nënën, është edhe për babën. Po baba ku e çuat babën? Apo baba nuk dihet. Prandaj do të festa bëhet vetëm për nënën. Çuditshme. Kjo është vallë fatkeqësi se në të vërtetë kjo është vërtet, që në perëndim shumicën e raste baba nuk dihet. Po të shikosh statistikat e tyre, lexosh statistikat e immoralitetit që ndodhet atje, domethënë është vallahi është katastrofë. Është katastrofë. Vallë nëna pas ka drejt, po baba nuk ka drejt. I ka thënë një person profetit sallallahu alajhi wasallam, o i dërguar i Allahut, kush është personi që meriton më shumë që unë ta mbaj afër të cilë mirë me ta? I ka thënë nëna jote. Po pastaj i ka thënë nëna jote. Po pastaj i ka thënë nëna jote. Po pastaj babai jot. Domethënë, të parat njerëz që duhet të respektojnë njeriu është nëna, pastaj baba, pastaj vijnë të tjerët. Ndërsa sot respektohet gruaja, respektohet shoku, respektohet shoqja, kurse prindërit hidhen tera. Edhe nuk mendon njëri për ta. Edhe po të shikosh në perëndim, në perëndimin e civilizuar, e liberalizuar, në të cilën njerëzit kanë fituar në thonjza të drejtat e tyre, prindi lihen në parazile, sikur janë kriminela, sikur ata në të vërtetë kanë bërë krim kur i kanë lindur ata fëmijët e tyre. Edhe pastaj mburren me ditë që ata bëjnë e festojnë një herë në vit ditëlindjen, festojnë një herë në vit festën e nënës që ajo ka lindur këta fëmijë dhe është kujdesur për ta. Kështu janë shpërblejnë ata nënës, kurse ne themi nuk është problem kështu nënave tona. As nuk kemi nevojë për festa të tilla. Detyra jonë është shumë herë më e madhe ndaj nënës. Lutë Allahun e madhëruar të na ruaj nga çdo gjë e huaj e cila vjen dhe futet tek muslimanët për ta shkatërruar në të vërtetë moralin e Islamit. Dhe lutë Allahun subhanahu wa taala të na bëjë për atyre që i respektojnë prindërit e tyre dhe për atyre që fitojnë kënaqësinë e Allahut në zbatimin e kësaj detyre